și ea a înăsmunțat nga Cosmonte Foods. Ciao, Berto! Dhe Franke! Kemi kreme nadel të viqit, kotlet viqi. Kemi dy file, një do të andojmë 4 veta këtu me kolegët dhe një e kemi për tëftuarin. Ai, komu i dhënu, se edhe kushërit edhe ta fërmit dhe dosat e ti, kanë me po standardin e vërtet të atyre atje. Dhe të fjallë dhe moja, diaspore që thëshim për ju mojna, për ju mojna, shumë e shishme. Po, pe nisi din 10, o bëndër me tajep në ajnot. Po. Përshëndetje. Përshëndetje krejt juve shikues, ka do që për andisni këto momente. Mirë më nxesi për ty që sa po jesë gju. E mirë dita për ty që ma ti jesë gju. Edhe sot ju pret një epizod me shumë, shumë, shumë shie. Ama, qëfar shie. Ta shumë shie, të këshia anës veç me shie. Ue, qëfar rime unë jetë shikues. Mirë se po takumi edhe një herë. Edhe sot, edhe këtë të djelë, me shien e anës, ku do të kënaqemi si gjithnjë, si gjithdo të djelë, bashkarisht. Dhe njerë po mduke të shien anës, si me qenë emisioni mëngjesit. Më mungon mëngjesi, kom kalu kodë gjatë me emisionin e mëngjesit. Edhe mendoj që është një prej edicioneve më të bukra që hapë skemën programore në televizion, sepse dita njësë me mëngjesin. Linë djeli, disponimi, krejt varet prej emisionit ku shë u theq, edhe qëfar disponimi dhe energjia reflekton pas taj të këshikuesi. Duke e dëshiru një të djel të bukur me shumë energji pozitive, ndoshtë ati që përna ndje këto momente, je smut, ose ke pas një mbrëmje jotë mirë, gjumë të pare haqëm, shpresoj që do t'ju disponojmë në këto momente. Mos haroni like, follow, subscribe që je anës në YouTube, mos haroni me preka të zilin, ku ju vim pasaj notifications shikues që ka do që ne postojmë. Pastaj, se më hupi faqja. Mos haroni edhe follow në Instagram, e kështu me ratë. Thash që sot do të kemi shumë shije, si që do të djelë, edhe sot jemi me shumë shije. I ftuari që sot do të intervistoj dhe do të ushqejmë, do të drekoj të këshia anës, pasaj do të pim kafe dhe kemi shumë për të bisedu, i thashtë që ka të pëlqenë, thamë pëlqenë brumat, pëlqenë mishi, krejt po i hajke. Po tha, jam një fazë dietale. Ajo që ka po i pëlqenë të shumë nga ushqimi, tha është një cla e famshme vieneze, recet e famshme austriake. Bëhet me kremenadol, apo kotlet viqi, me mjel, fërmija buke, shumë e thjeshtë, e pregadisim edhe në vendin tonë. Edhe hajtar se pata pregadit nuk e lo. Tha nuk e du tha një porcion të madhe, du gjys. A e darë se kur te provon edhe një kime lip, po s'ka me pas. Me zis po pres shikues që vetëm pas pak të shia e anës të nga bashka në gjitet, publicisti gazetari një riu shumë i përfolur në vendin ton, Valon A. Sylla. Kështu quhet i tuari yën, kështu në Facebook e ka, Valon A. Sylla. Jo rasisht e ka marrë laptopin me vete dhe janë fut në faqin e ti të Facebookut, Valonin nuk ka Instagram, edhe pse Instagrami është mjafti popularizum, por për profilin e Valonit, pa tjetër që është
Facebook-o. Ka afër 40.000 ndjekës në Facebook, nuk ndalet së shkruari, së publikuari, aktiv në debate të temave të ndryshme, me debate të ndryshme, qofshin ato politike, apo edhe nëse kanë të bëjnë me religionin, pastaj kur po preket religioni, po pasojnë sulmet, kur po pasojnë sulmet, po bëhet puna mirë, ku është liria shprehjes në vendin tonë, etjer, etjer. Duke ja parë profilin Valonit, rastisa me një shkrim të ti, që pikrish ka të bëj me lirinë shprehjes, dhe a i shkruan kështu. Nëse nuk mundemi të themi diçka brenda shtëpis tonë, atëherë nuk kemi shtëpi. Nëse nuk mund të flasim jashtë shtëpis, atëherë nuk kemi shtet. Pa liri, as shtëpia, as feja dhe as shteti nuk vlen send, dhe kjo liri duhet të mbrohet çdo ditë. Urime kolegë gazetar dhe juve miqve të lirisë. Ka shkruajtur Valon Syla në faqen e tij të Facebook-u duke bashkangjitur dy hashtags, hashtag albanologji dhe hashtag liria e shprehjes. Ka marrë shpërndarje, ka marrë pëlqime, dhe ta mbyllim laptopin, edhe kithash kemi shumë flasje me Valonin, në këto momente po du me i përshëndet, me i falenderu, si gjithë një nga loshka e shpirtit zemrës, të gjitha ta që bëjnë të mundur shijen e anësa. Është knatësi për mu që shija i bëri një vit, sfidë e madhe, jo e letë, jo letë me hapë një kompani, një SHPK është, realisht, është shumë kollaj me hapë një kompani në Kosova, me shku në RBK, mu marrë me letra, shumë procedurë e shkurtë dhe shumë të mirë, a janë ata punonjës, të mirë presën shumë mirë. Por, të hapësh një kompani, një SHPK në vendin tonë, së shë dhe letë me mbajtë pas taj, ka pagesa, tatime, të vëshë, paga, qira, është rrima, etjer, etjer. Faleminderit krejt juve që bëni të mundur që ne të vazhdojmë edhe një të djel me shijen e anës. Duke filluar me Cosmonte Foods, ku ushqimet tona janë të shishme gjithë të dje, janë të shëndetshme dhe super mirë që në marketet tona të lagjeve gjejmë vetëm produkte cilësore, falë Cosmonte Foods. Kemi qa Berton me mobiljet e tyre, me prodhimtarin e tyre, made in Kosova, që tashmë po eksportojnë edhe jo vetëm në Evropë, por kanë mri diri në Amerikë dhe s'ka, unë themë. Kuzhina ma e mirë është kuzhinat e shija e anësa. Kemi një kuzhinë mediterane. Sezonet tjetër do të ndrojmë kuzhinën, kemi një kuzhinë krejt tjetër, do të ndrojmë edhe stil të emisionit, do të shkojmë me krejt diçka tjetër, por pa tjetër që gatimin nuk do të largojmë. Po duhet falenderoj ty shikues, si çdo djelje me shijen e anës, nuk na traton, na shkruan, na komenton, na i gatuan i recetat tona. Faleminderit Beatra Shiu dhe ekipës saj të palodhshme që mua më bëjnë të dukem shumë bukur, freskët, edhe kur jam e lodhur, për grimin dhe flokët. Faleminderit Studio Godës. Patjetër që duhet falenderoj edhe Agrokopin, që i jep jetë studios tonë, ja pra. Ja çfarë lule, jam të gjalla, dhe si me ngjyros me temperna. Do të në Agrokop gjeni shumë lojshmëri të luleve. Dhe shikues Alprona, Alpro ku ne hecim dhe frymojmë pastër, pastër në shtëpinë tonë, ja. Po futëm në kuzhinë, Zilja, na erdhi Valoni, po e hapim derën shikues. Edhe po, do të futemi në kuzhinë, sepse ai do të shkrihet, se arruam ju thëmë përveç shnisës vjeneze, kam bërë edhe një dzadziki me jogurt grek, o zot, shumë freskusa ajo, kjo e nxet, ajo e ftoft, kombinim fatal. Mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta. Mirë dita, apo mirë mëngjesi? Qysh dush, mirë dita, po më duket ma sakt. Sa zgjohet Valoni? Zakonisht. Zakonisht. Pa në ora 10 zakonisht jëm në komë, për ndryshe duhet më që ma dhe në punë e debateve se në ora 9 dhe bu më që në ora 8, atëherë është pak problem se lodhësh, për në zënë gjumë në studje. Por na? Pashë pas këtë
ndresh me shije, komplimente për studion. Po pëlqen. E pas ki të regullu studion. Qa pëlqen mas shumë ditë e shije anës? Kur hine, qa po, të pone për studion? Po, ju pëlqen se topi që kënë regullu këtu, mas pari, forma e kuzhinës e kjo, vendin, gjyra që kemi zgjedhë, më dok me shije, unë kom shku në shumë televizione, shumë studje, po me të vërtit është diçka me veçan. Thank you, faleminderit shumë, me vlerësoj shumë prej teje, shikues, tash më herët që kërkesa Valonit ka qenë që bëjmë një shnicël vieneze, edhe besoj Valon, ja kemi dalë po të regon për nga dëshira për këtë ushqim, sepse ta edhe bruma të preferume për ty, po edhe shnicla vieneze. Po, një prej ushqime të mija ma të preferume, ose më e preferuara, është shnicla vieneze, e shëqnume me piri të kumpirit patatës, edhe me pak salatë. Nuk e ha shumë shpesh, sepse o pak zërë me gjithë furnizimin, mishin adekuat se anen, edhe në përmishtore, nuk është edhe letë mu pregat dit, por nona jem, është një pej grave që merët edhe profesionalisht, do me thonë, me ushqip, me zirje, dhe kur ka qef ose i mungoj të shpia, ose nuk më shepë një kod gjatë, gjithmonë bën shnicla vieneze për drek, edhe më thirë, edhe kur nuk e huqi, kështu që është një edhe pi taktikave që më grinë shpi, ose më më drek, edhe kështu me rratë. Për ndryshe, nuk jem ku me ditë sa marakli i mishit, ma shta 3 herë, 4 herë në mu i hoa gjësysh, po ju që jem prej atyune që e preferojnë gati se përshdo të. Ali, po vjen mirë që onë, kështu po duke të shumë e bukur, kom tentu edhe mishin me SG, është kotlet viqe, kom tentu matë mirën, e përmendi pirin, e përmendi edhe salatën, e pa kom pregadit një salat, na i thëjmë tarator, po ma e hull, kom shku në fun të dzadzike, që është e bojnë grekt, ka edhe kopër, kjo e ftoft, ajo e nxit, apo e provojmë, apo e testojmë, ja unë e po ta bje dhe ujen, hajde, tash në tona, nëse s'pëlqen Valon, kom qef me qeni sinqer, me qeni sinqer, s'ka lidhje nëse ja kom bush, se shkojmë t'ju mësu, unë e shef kuzhinës jam, shtëse? Ta presim, të shfjaj. Shumë e shishme. Përre? Po, për një që dinë dhejtë, u pëndër me tajpë nëjë notë. Po. Tete gjysë. Tete gjysë? Okej. Qënë shumë mirë. Okej, tash, e si qëtë, me qëtë. Mishin e pas këtë gjithë shumë mirë. Se diku e ke marë, por me gjithë për e mërë të e kalë mirë. Pas ke ka dhu shumë kujdes. Shtrajt ke për ndryshë. Se di që shi thojnë shqip soj, me marino nuk i thojnë shqip, kur më shtjeljes, pra me njëllë, me vezë, me kështë. Dhe po më pëqen shumë. Okej, a po provojnë të është edhe salatën? A edhe në që kam... A e hani, herë a më ndaj të folim. Top. Top? Po të pëqen? Shumë. Për e me? Për e me. Hani, hami. Se së vjenë morën me thonë, pi mungë i ka kjo ose ajo, po për e me. Shumë e shije. Hamesh, më ka thonë shiku zhvis porcioni, po më thonë të shijanë zhvis porcioni pilota. Po, po. U pata trash gjatë kohës Covidit anë shumë, i pata shtu se patalon cigarën, dohonin. 2 vjet e gjysë dhe i shtova dykun rrëth 13 kg. Edhe koha e Covidit, jetë e mbyllën, mrenda, këqyr filma, zi, bëndi qka, pregadit qka, kur rrën njëri në shpiz, zakonisht hanë shumë ma shumë, kur punën e s'ki ko me hongër, qatëso kur je në shpi. Edhe u trash është qatë shumë, sa që ja nisim me mbo pak edhe nervës vetja. I këqyra dietat, u mënova me majtë një 2-3 dieta, cilat nuk më pëlqyjnë, ose këshin efekt, si me thonë, të shpejt, po të nej që ndreshe shumë gjati unët, e kështu me radhë, edhe zgjedha të nej një dietë, që është të hullumtu, të ledzu, të full me meqë, që i marrë në vesh ka pak në këtë punë. Edhe tash je fit. Edhe zgjedha që dietën gjithçka gjysë porcioni, jone e ha gjithçka, në veç e ha gjysë porcioni. Edhe mas orës 9, nuk ha heq, ose mas orës 8, më nëna mësme ongër heq, deri njësër ka ora 12. Unë jam unë, Valon kom ardhë unë, shikues, qa që jam gëzu kur thash nisla, si fmi unë i kom adhuru shnisla. Smoj mend kur kom hangër, sepse po ushqemi shumë jashtë, edhe në Prishtinë,
Së më është me gjithë shnicë, së di asë ku ka? Ja, s'ka. Pull, pasta, se di. Ka mishë pullës të bardë, i cili bëhet në këtë formë. Eskalop, e quaj. Po. A shnicë la, kështu, në vend e jashtë. Prishtinës, për shembull, sidomos në do vendet që janë rreth Danubit, që ka pas influencë Austria, Vienna, Venediko, edhe Milano, njihet për këtë specialitet. Unë u knaqa aty hangër, faleminderit për teja. Po, është e mirë. Edhe aty i gjona në restorane, që edhe kur kom qenë Beograd 3 vjetë korespondent, po tuj se në çdo dytë në restoran ka pas shnicë në menu. Edhe sëherë merë ke mallë dhe më thonë, më isha me dalë, me gjithë, me ndru venë. Që sa s'kjo në ngërshni Slavanën? Në ashtë ta 2 muaj e diqka. Super, për më vjerë mirë që e këmë pregadit. Ti vazhdo hak, na që shikusë në pjallu dhe kolegve, që edhe pak. Që edhe pak, se i kemi edhe kolegët, o shkriva, o knosa. Në valoni sa 8 e gjysë, po 8 e gjysë pëse oftov dheri sa nësëm, se u ka 10 bëllë kjo, po nëse. Jo, 8 e gjysë e notën nërë. Po të nguci. Qërë? 10 që vishë perfekcionisat kanë që? Dhe vërtet, ja, shako, falim derit shumë për vlerësim, për mua shumë vlerësim i mirë, për mua është knaqësi që edhe shikuje si qëtëtar për i gatunë recetat e mija, se unë s'kom bo valion e mision ves me dalë me kalzu kështë podime pregadit, krejt ka njës prej Instagramit, prej fotografive, që të shumë fotografia, bon recetën i gatushin, falim derit, dush me bo një emision, dush me bo një libër, edhe falë atyre erdi ideja shijës në anës, edhe u bo, tash po gatuj. Atër shia anës o shumë e mirë. Shumë e mirë, falem e mirë. Edhe falem dirit që s'ke pritu, se më njëherë me ndova se në fund thash edhe para se me artë. Qka duhet? Thash mu su mu në me bosh një se nuk e bashkë letë, thash mu nësh me bosh qa dush diqka. Po, falem dirit edhe mu që ma ke bo, e që ma ke hek një marak tash. O, e, asë mirë. Ajë mami, kusho pak, e janë di mu i s'ki nevoj mi bodialit. Po. Knaqë ti ha? Falem dirit. Rau, knaqë. Po shqimi favorit është qaja, për ndryshe brumrat bëllqenë, jo veç pite, po të nalohet, jo të lifar kifle, jo buka si buk, më përqenë kër është buka e mirë, speciale, ose përqenë buka e Bruxellit, më përqenë me atë kurën e trash, përqenë ajo buka e Shqipnisë e vjetre që tash së në gjojmë që i thojmë buk nacionale. Me kilograma, jo. Po, më përqenë të buk speciale, bageta franceze, sidomos nëse kujna i ka rastis me konë Francë, vishkirën, janë i pëj furës. Krejt i hajsheve djoj. Êshtë bëllë, po i hoshëm, sene. Ama dietat pas kanë dimu, bravo. 8 kg i kom hu. Super. Shtu që gjysë në haqë gjësysh, mos me në shësë në haqë krejt. Ja, ja, po që kusë ta haqë, tari ka me haqë ngrit propa kamera, sepse valon, ko me t'lon që ci me haqë, na kemi mu këthy me kafe, muhabet, se kemi shumë, bo muhabet, për me soj kamere, ta në shikuesit, momentir që shikuesit ta mësojnë pregaditjen e kësoj shnicle, është dit e djel, qka do t'ju thua është me fjallë të tuja, aja vlet me mësu, me najt, me po që këm pregadit, ajo, edhe na këthemi madhe me kafe. Unë menej që e vlet, menej që të shnicle është e rëndësishme mas pare me pas hullëm tim, aj që dëshënër me bo, me pas gjithmon një mik që është kasap ose mishic, sepse furnizimi i parë vjen nga mishtoria, dhe përzgjedhja e cilësis mishit gjithë shkanë do me thonë të mishicin. Është mirë me pas me ndërtu edhe mardhanjët mira me mishicin, se të furnizën gjithë, tu njerëz vishin, tojnë ma madha mishin e keq, madha të blum, palidhe e kështu me radhë, por një komunikim i sinqert, nëherë në i bakshish e kështu me radhë, ose thjesht i dhu mishicit, kur vjen mishin mirë, ose i thjesht i frest, therëm telefon, një ajtë numërin, ajtë thirë, thëtë hajde këjshi, se kom diqka të mirë, ose kemi prej diqka të frest, edhe qashtu mon. A mishi është baza kryesore dhe naturisht teknika, pregaditja. A me mësu që kusa me hargju pare me pregadit që të shnicëll? Po, mëne. A, të trego jo. Po, po, merë pak ko, duhesh me re mishin, bënxhurëm shumë, nëse flandi kush në shpio, se diqka më është një aprizhjumin, po problemi është që e vlenë, bilës poku në herën muj, me provu. Tani pëta mësojnë recetën. A me mësu? A me ble hargjën për sot ajo? Pa letë vendosin vetë, në qëtonë për natyres jemë pak liberal. A, okej. Ja u preferoj, a blenë është... Okej, ure që to ti në zashe kusë edhe një copë, edhe për alo kolegve, mësojnë një recetën shumë e thjeshtë, shumë e shpejtë, tha edhe valjone, ku e thëmë edhe në rëndësia është tek mishi, që se mishi nuk është i mirë, shnicla do të nga dështoj. Na bëfë mirë neve, këtë jenë pastaj me kafi, ju mësojnë një recetën,
edhe një copë dhe alash kolegëve, tung. Shikues ka dhe që jeni, është momenti për drekën tona. Dreka jonë shumë e lezeshme, shumë e shishme, së mbaj mend kur kom hangër shnicëla, falë mysafirit, ishte dëshira e ti, dhe pse jo, thashtë të bëjmë një shnicëll vieneza, pjatë e famshme austriake, ja, kemi kremenadëll të vichit, kotlet vichit. Kemi dy file, një do të andojmë katër veta këtu me kolegët dhe një e kemi për të ftuarin. Rëndësia e shnicëllës vieneze, pa tjetër që është mishë. Në që përse mishë nuk e kemi të mirë, atëhere asë kjo shnicëll nuk në del e mirë. Që kanë nevojitet është thërmijat e bukës, veza, mjeli, kripa dhe vajnë në fërtire. Fillimisht do të fillojmë të vrasim me që kishin tonë mishën, do t'a kriposim dhe pastaj do t'fillojmë që t'ambullojmë me mjelin, vezën dhe thërmijat e bukës. Tashmë mishin e kemi mbullu me një folje dhe do t'fillojmë që t'a vrasim. Ja, pra shikues, edhe shnislat i kemi gati, ja. Shnislat ashme i kemi gati, ja. Sa bukura, gjithë kjo të copën. Tani është momenti që këtë copë ta zhysim mirë e mirë në mjellë dhe shtihek ju nozat. Tani shikues ta zhysim mirë e mirë mishin tonë në mjellë. Shumë është me rëndësi që të zhytet mirë, pasaj ka shumë rëndësi, rol të rëndësishëm veza, sepse qëfse nuk në ngjitet mirë mjeli, nuk ngjitet mirë veza dhe nuk ngjitet mirë thërmijat e bukës. Pra duhet të shtojmë shumë kujdes, ja kështu, duke marë mjelin. Tani është momenti për vezën. Ja. Dhe tani shikues është momenti për thërmijat e bukës, që është faza e fundit para pjekjes. Këtu ka mbush ende thërmija që të na ndihmoj për shtresën siper, ja kështu. Me qëllim shikues e ka mbushur pjatën më shumë me thërmija bukës, sepse thashë është shumë e rëndësishme që të ngjitet mirë, sepse kur të piqet, mos të shpërndohet thërmija e bukës, po duke si një ëmbëlsirë vërtet. Okej, tash po marrim një pjatë, ku këto e kemi të gatshme para pjekjes, ta vendosim këtu. Na, kjo është copa. Dhe tani e përsërisim procedurën edhe me copën tjetër. Shikues para se ti pjekim shnisla tona, thash fillimisht mos ta lëm vetëm kemi një copë mish, po pse mos ta bëjmë edhe një sallatë të freskët, meqense tash më janë ngritë temperaturat dhe taratore shqip më i holl, po xhaxhike në Greqi, që e bëjnë ata me jogurt grek, e kemi nga Olympus-i, vetëm 2% yndyrë nga Kos Monte Foods.
Për ndryshe, taratori, dzadziki i grekve, përveç që është më kremos, ka edhe limon, po edhe kopër, ku kopra jep shije më specifike. Kështu që, po fillojmë një herë. Shikues, për dhe njëre, është akullore, është jogurt. Kemi trangullin, nuk do të qërojmë 100%, që tjetë edhe me ngjyra, do të shkojmë. Një rend do të qërojmë, një rend nuk do të qërojmë, një kështu. Ja. Të të prejmë në forma pak më të holla. Ja, kështu. Sepse ju mund ta bëni dzadzikin edhe me triangullin rende, por kur e kemi të prerë në forma të kubzave kështu, rrin më krokante. Më e lezetshme. Ja, mjafton. Vendosim trianguj. Okej. Okay. Vetë përdorim gjysë limoni, ja. E kemi blenjë një shtyllës më në fund. Tani do ta marrim kripën shikues, koprën dhe vajin e ullirit. Kripën, koprën dhe vajin e ullirit. Ja. Shkojmë pa krip. Kopër, thashë që jep shije tepër specifike. Jo shumë, sepse është aromatizues shumë i fort, ja mjafton. Dhe kemi shikuar se dhe hudrën, a? Mund të them prej gjërave kryesore, ishën duke a haru. Pak hudrë pluhur. Pret. Ja, edhe pak hudrë pluhur. Dhe tani shikoj se ta përzije mire, mire. Dhe krejt për fund, pak vaj ullirja. Ndimon shumë në edhe në shi, edhe në tekstur. Dhe tani shikoj se, ja, dzadzikin e kemi gati. Momente që talshojmë shporetin dhe ta pjekim shnisën tonë vjeneze. Sfërterja në është në zi, tani do të vendosim ja. Ta mbushim shumë me vaj, se mishi duhet të zhytët, a? Ja. Tani do të presim shikos për 2-3 minuta që në nxehet mirë e mirë. Sikur se kur pjekim lokuma, vaj duhet të jetë shumë i nxehtë. Ashtu si lokumat, edhe shnicla duhet të zhytet mirë, që të piqet gjithandej, që thash mos na shpërndahen, mos na shpërndahen thërmijat e bukës. Shikues, si ta testojmë se vaja është nxehtë, të hedhim pak thërmija buke, ja. Po shkojmë për e pjekin fillimisht copën e mysafirit. Ja, pra shikues. Wow, po piqet. Ja, ndër. Ja. Fenomenal. Shikues, mishin vetë se kemi gati. Wow, ja sa bukur duket, a? Ja, fenomenal, a? Mishin e kemi gati. Do ta vendosim tek salveta. Dhe e pjekim edhe copën tonë.
Shikues edhe copa jon pjek, po e marim tashma, ja, ka pu shumë jaft shumë, e sa mirë duket, a? Ja, pra, duket fenomenal, mu si një shef kuzhine i vërtet, mund të bëni edhe ju shnicëllën e juaj. Ja. Shikues, recetën e mësut, ta shu ngellet vetëm të shkoni, ta bleni hargjën, ama jo me një harë, mas emisionet. Sepse keni që ka me dëgju edhe, ju pret një vulkan e vërtet. Shpesh harë kone e fundit po harë këtë orën e zalit me e këthy valjen, me ty duhet me e këthy se na bote emisionit 2 orë mandej. Po, anë para se tja njës ora me ecë, vish kisha dashë me tonë që mas pari u që ditat, lumë shim durët për ato që e ke zi. Faleminderit, se kemi zi e kemi pjek. Po dhe. Nice. Po, unë e përdori fjallin me zdi që ashtë, okay. Bile shpesh edhe Kosovarët bojnë hajgare, kështë edhe fjalla kuzhin vjen nga fjalla kuzin, kështë e kuzihet. Okej, okay. Bukur kjo, nice. I kena do repera, kështë që kanë qep, mi bo keq qep. E, kështu me kalzu drejtë e shazer, kër e bërë emisionin kështu, adin stili, thëjt, sene, nuk, fisha, adin zdi adin me zdi sene, po me të vërtet komplimente për afsin e zirjes. Faleminderit shumë, duke marrë parasysh që edhe mamin e ki ekspertët kuzhinës. Po. Tash erdhe që të ana, pas ke menu që unës gatuja, po, i blejt gatë ma qka. U befasova për të mirë. Po, vjen shumë mirë. Herën tjetër të presim në pite, se the, ki që vrumët. Po. Pite, pizza a kifle. Cila? Pitria. Pite. Pite. Me spanaq, a? Me spanaq, ose me qka do, kom qef me lakna turshim, pëlqen një nga pite ma shumë ti, po ajo sezonale, okay. Pite me mirësht blum, që i thojnë burek, shumica, nuk kom qef. Nuk ki qef? Ma shumë i preferoj pitet që jenë dëbome me jeshillëk. Me perime, ose me jeshillëk që i përku me purreat, me gjelë për ta, edhe me purre pëlqen. Një për piteve ma të shishme që i kom hongër nashta në ere njëtë, ka qenë himar, për një plakës në shpe, e cila bohët me lakra tegra, i thujnë ata. Jënë si kur flet uhla, i thujnë paka shumë të na. Kjo pjesë e fushës Kosovës, ndërsa lertha, i thujnë kjo pjesë e rafshe dugajinit edhe e sharrit. E jënë si gjethe që jënë tegra, rritin në përmal, e që ato mbledhen, e pastaj ajo prehet si spanaqi përzidhë dhe bohët pitja me të. Okay. Ajo ka qenë një për pitjeve në ashta, që edhe nashta që e kom hongër rol, po ka qenë ma shumë të që më ka pëlqyna e njetë, një pite që i kom dëgju që i bohët ka ona e Maqedonisë atje, që i bohët me pasull, se kom provu kur, kom qenë gostivar, kom lyp, s'ka pas në për restorane, e më kanë thonë që jo, ajo po, s'ko lidhe, me provu, teoria jem e ushqimit, anë është që nuk ka recetë keqe, ka njëri që zdrë me bohë, për shemull, edhe bureku, burek që është i thjesht, ose edhe omleti si i thjesht, ose një post, ose që me thonë një pizë margarit, që nështë është e thjesht mu bo, kur bohët mirë, atëherë e vlenë. Edhe restoranët, kur i mori njerës në punë zakonisht, ishtin me zi diçka që është e thjesht, për që shihet afsia të zimës, është temperatura, forma e pjekës, qashtu shihet edhe pizza e mirë që është plenë, ko teknikë. Edhe për shembull kanë herë ndoshta një omlet, nëse s'din me palu, nëse s'din me ndresh temperaturën, mundesh me prish, edhe ose i vjen njëra shumë vaj ose ato kit motën në gjella thella. Çfarë? Okej. Fishta. Po ndrojmë tash temë krejt, a? Po nisim nga bota dhe rajone, ashtu jo, shako. Liria e shprehjes, shumë fjalë e madhe kjo. Po. Që për fat të keq jemi vitin 2023, kemi me ndu ndryshe kur kemi me mërinë këtë vetë, po ndodhe kondërta. Do ashtë sot kemi liri me u shpre, po ndodhe s'kemi, do me thonë. Po shpre është po pehani, da ja ka një sulma, po ta shpërthen dikush gomën e veturës, po ta thënë dritarën, po ta ngacmon familjarën, po ta basis shtëpinë, s'po di. Qëre, liria shprehës të na garantohet me kushtetutë, është pjesë e lirive themelore të njerit, edhe Kosova ka një të mirë, për shkak se shteti, deri tash, pra njerëz të shtetit, politika e këta,
një pjesë e madhe dhe bashkësia ndërkombëtare këtu ka, që ka qeveris, e ka mundësu Kosova me konë ma e lirë se vendet e rajonit. E mira në Kosovë që shteti nuk e gulfat, se me thonë, nuk e ka përfyti lirin e shprejes. Që është ndodhë për shumë në Serbi, ose në Maqedoni, ose në vendet tjera, si në Rusi, në Turqi, Erdogani, e kështë në Meral. Pra në Kosovë nuk do të kjo. Në Kosovë, liria shprejes kërcnohet nga grupe tjera, cilët nuk jenë fakt në majën e politikës dhe lidershipit, po e në grupet interesit, e në grupe fanatike politike, e në grupet interesit, e në grupet kriminale, për shembull mafi ose kontrabandistë, religioze në këtë rast, narkodilere, e kështu me radhë, ose nga bota e krimit pra, ose grupet fetare, si rasti i fundit që ndodhi mu, që mendojnë që friksimi i masave e ndalë, që shme thonë, lirinë e shprejhes për gjërat që ata nuk dojnë t'ja thojnë publiku sepse frigojnë që e hupin qatë pushtet. Se edhe religion e këshyrë me rujt një pushtet dë vetë, po ashtu që shë këshyrë me rujt edhe politika, edhe biznesi, e kështu me radhë. E që gazetarë që prashherë din mja u prish atë rahati, din mi sfidu me naj pykje, edhe këtu ke raste me atë Mercedesin e famshëm që e gjallarë të fryshin kërë Ramazanit. E të një thamë se ke marë Mercedes të ajo kjo kurgjë dhe helikopter. Pra një farë stili i hoxhallarve që për shemëll u shyqen si me konë repera, si me konë pjesë showbizit, jo pjesë. Ata gjithë shka bu biznes sot për fatë kesh? Po, hoxha ishtë dashtë me folë ma shumë për qështë shpirtnore, e mos mësidhë si për shemëll Jay-Z-ja ose Qapedion e Tupaku me kjere. Qfar kafe po dojnë? Kemi macchiato, kemi cappuccino, kemi espresso. Jo espresso, po espresso. Njëna pej kafeve që mas shumë të rekompi ka qenë macchiato, si pjesa shumë e gjenotës ta. Sepse që atëherë kur ka dalë, unë jëmë konë në shkullë të mesme, edhe me ndës kena pritë me dalë për shkullës, më ullë dykon me pini macchiato. Me 50 fenenge ki bli atëherë. Po atëherë, me 50 fenenge. Edhe makijato e madhe, makijato kështu. Kosovarët nuk konsumojnë shumë alkohol, edhe në ma ekspertat kafes. Nështë ta kafet më të mira në regjien, jenë në Kosovë. Gracia, ja kemi kalu edhe italianve. Zdi në bu kafe, sërb nuk di në bu kafe. Asë në Shqipëri nuk e bojnë. Në Shqipëri espresso në kanë të mirë. Espresso në kanë të mirë, frappe në kanë të mirë. Zinë ma mirë se na, në dyso zona, po... Për macchiato, na jena ma eksperta përshkak se nuk konzumojmë alkohol. Dhe kjo përshkak që s'konzumojmë alkohol, janë ekspertizu në pijet në zeta, seme që nuk përnbojnë alkohol. Unë po t'abi macchiato? Unë përprovoj për oset një macchiato, edhe pse zakonisht pijet espresso përshkak dietës. Ok, nëse kemi thonë diçka shikuzve ki kamerën atje, dhe i sa t'vi, unë, më nëshme folë me shikuz. Paj, s'po ditash që më jeton shikuzë, se unë e bodh shpesh për dalë, me bo mi u folë tash të direkt, po thëmë, po me rëndësi është një këshidh për këtë këta që shkryjnë rrethje sociale, menoj që këta që jenë me profila falcë, o mirë munalë, sepse nuk i mërë se rizështë kërkësh, këta që e kam fotografin bashkë me gru e me thmi, e shojnë dikën tjetër me nonë, o mirë dhe me thonë mësë me bo ato, se o marrë mas pare për antarë të familës tyne. Edhe këta që bohën falës, që këshën perfekt e këtë botën e shojnë me komente, o mirë me menu pak me konë ma original, ma të sinqertë edhe me vetë vetën, edhe me publikun, edhe me krejtë. Edhe nëse sjellën, ma bëtë, ma mirë, pa të shome, pa fjallë të vrashta, menoj që edhe autorët, edhe komentatorët politikë, edhe njerës të medjave, edhe njerës të politikës, e krejt ata që flasin në media, do t'i mërshin ma seriosisht. A kështu, kur fjallë e parë është e shome, atë automatikisht pason një blok edhe kryet. E tash mu shpesh herë, falimderit shumë. Bof mirë është makjato eftoft, gzuar. Gzuar. Po. Edhe... Qa është pje, vada, a këmu knaqë. Ani eftoft. Shpesh herë ndodhë që sët kër e parkova kjeri për me altet e, nalë njënë e pyta thash ku është bashkë sakt në cilin katë është studio e anës, tha ma ke bo blëk. E tash se disha për e garan ka sho, nëse që apoj blëk kërkujna nëse përdor gju civilizume ose të thjeshtu se normal, e tash kërë të shonë njeri, po ta bëj blëk.
Edhe normal është dhe bloku për qëta. Pra minale ata që shojnë që jënë vëzgore, kështu më rrallë. Mere kafën edhe një herë, se pive të folë që në të tërëm. Pije, se kafe asë i ushqim, ja? Shë me fshiu. Shumë ishë shpe. O pëllqen? Te për bile. Ka nartë shumë pytje. Ani? Po s'po dalim njerë të pytjet. Po dalim të fjalla që u bësh shumë e popularizume, mos të popularizume, ajo sigurisht një ditë do të futet në fjallor. Ha, ha, ha. Fjalla gërnaq. Unë s'kom qenë djenime këtë shprehje. Edhe më thamë, që shpre nuk për din është bo shumë e famshme në Kosovë, në filan, fisteku, por në atyrë gërnaqa. Tash, a ka të bëj me fjallën Auslander, Shatsi, a është e njejta? Jo, jo. Që për tash për gëj. Hajde. Në Kosovë politika e patnis një farë, që me thonë, një farë pushate, si dhe mështë ta vëdëndosit që nësë qeveri, që e patën pru një farë konceptit që kush është jashtë o burri mirë e monë Kosovën, edhe na qena mrena, na e na hojna, vjedhim, prishim, si jemi të zëtë e kështu me radhë. Edhe njëna për arsyjeve pëse sët njerës ikin jashtë, është pikresht që kjo. Edhe one kom dorë në atë kohë, dhe më thonë kjo i ka 3 vjetë nëse s'ka bëj, kërë e kom fillu me ndërhy në një debat televiziv, në prime time, Teatri Atik Elmendi, edhe aty e kom fillu, s'pari një goditje ku kom dorë shmi a bo me dije që ju deri dje keni qenë këtu, dhe nuk ju bën kur gjë matë mirë nëse keni dalë atje, pra deri par dje keni qenë me njëve këtu, dhe tash ka ju bën juve special që veqe ka përcy kufinin ose masak me thonë veqe e këtë pe venet ju. Edhe jo mënu që të grëp i cili ka menu që është superior, daj njerëzve që i rrinë e punojnë e mundohën për shtë ditë në Kosovë, me ndresh këtë ven e me prish e mu mundu, së është më rëndësi, po rrinë këtu, kontribuojnë këtu, që ka i kashti ata me menu që jenë ma special, edhe qatë pjesë që meneshen që jenë ma special, i konë vequ nga Auslanderat, nga diaspora, nga këta duke i qujtë gërnaq. E që është mdojë si shpreje, ka lindi kjo gërnaq? One me priardje... Që është gërë edhe naq? Gërnaq, që ta shpikoj. One me priardje jëmë nga Sanxhoku i Nishit, Prishtin familje është mëti. Okej. Edhe... Ona e Prishtines, ona e Gollakut që kjo, edhe ajo ona e Mohajgjerve që i thujnë ana, që ka nënë Kosovë nga Sanxhoku i Nishit, e përdorim fjallën gërnaq për dikën që është, që shme thonë, që ta tesh. Dhe me thonë, dikën që... Qëko neva? Dhe me thonë, që i bën gërgërë, dhe me thonë, dhe mësë bë gërnaq, adirë mësë bë tesh, mësë bë njëri i cili e negativ. Dhe nëse i këqyrim komentit sëtë në për Facebook, shumica jenë negativ. Dhe ku vjen kjo negativitet, ku shështyn kjo negativitet. Edhe për me sëllëmu që ta që me boni ndarë, se ke diaspora është pasyra jonë, pra diaspora është në vendin e vetë, edhe asë në fillim se kanë kuptu, sepse politika ka përdojë, qërë kjo përna thëtë njëve këtë gërnaqa, e të në në gju, e vatë e më patë në sëllëmu në ere, po e kemi ka përcy. Që edhe më gjuën që shto, apë gjemë, ku e ki kapelën, ku e ki dorëzat. Gërnaq, aty e gjemati islamik e Facebookut, jënë militantat e partive politike që kanë doza sociopatike. Në aty e se nuk mënët, një njëri gjithë ditën hinë edhe me shrosh gjusin e Kosovën së Facebook, që a më shmeshkin. Oke, kom një pytje. E që ta e në gërnaqat? Oke, a e përshëndesim gërnaqat? I përshëndesim? E përshëndesim, që ka nështë gërnaqat? Diasporën e përshëndesim, a për gërnaqat nuk kom ne përshëndesim. I shumë interesant, je shumë aktiv në Facebook, edhe për profilin tënd Facebooku përshtatet shumë e ty, ke ofër 40.000, 20.000 ndjekës, ndërsa nuk ke Instagram. E vërtit, Instagrami është ma shumë platformë... Me pozu, me ustu... është ma shumë qashtu, është platformë me fotografive sene, aty nuk është shumë vend për fjallë. Qashtu. Edhe mës me hupë shumë ku mës më gjodhë, se unë e punoj e kom një portal, Metro, Gazeta Metro, tash e 6 vjetë, aty punojnë 14 vjetë, edhe ajo të mërë kohë, edhe debatët marrin kohë, sepse njës minunë që na vishë daljim. Sa debatë e ki njavë? Dy njavë, njavë, gjithë qysh, sa pregaditës për këto debatë? Derin dy, din tri orë, ti duesh me pregadit, ose me bo telefon, me marrë një informat, e thirë për shemëll, ka ndohë dhe që kanë veri, son të duesh me fojnë. Të duesh me thirë burime që i kim rena qeverisë. Dikush së më fojnë telefon, duesh me dalë me taku, për shemëll polec, njerës që tregojnë, nëse të merë informata nga burime të tua që nga Ministria e Brendshme që ka zonë për veri, për shemëll për marë, e i hupë 2 dhe rinë 3 orë,
punë efektive, për më vesh, unë e përdori më ndrysh, për arsye se unë i kom vesh, i kom 4-5 lëj setra që jenë njëjta, edhe i vesh ato të lame, edhe i kom një 4-5 lëj, që shme thonë, të këmishave, që i kom ka 5, ka 10, ka kështu, ose 20 majica të zeza, që i vesh, apo kupten? Edhe vesh i ma të lame, që mos me menu, edhe kur këto e bëj qëllimisht që ajo figura jam, me kon konstante edhe mos me ndru. Okay. Këto e kom marrë pej një gazetarit amerikan, i cili e përdur këto. Aja ka një emision, i cili aj një herë ollo dhe ka zgjidh një par një t-shirt, një par farmerka që i thunë në pantola, një par patika, edhe i ka blika një qimë bar, edhe i vesh tash, edhe aj së mërën më qamë vesh, nëse më nënë qamë vesh, atëherë edhe ajo është një humbje kohë, sidomos për gra, që është më e komplikume. Që për shembull analistët kur vijnë, on, e kanë më problem, se kanë grem, kanë duken, e kanë gratë e kanë transishme, bile me bom i ngutë, si ahu pak edhe vetbesimin. A i t'ingusht më herë? I përdorim edhe këtë taktika në herë. Hajde qysh për shembull. Me armiqt e debatit. Për shembull. Po para debatit, për shembull, i thua sonte, si a pas ke qëllilu, diqka, ku e murë me që të fustan, ose e paske që të dhe paske huq. Edhe me një herë i hup. Të e në taktika kër është marketingo, dhe kështë në diqka që s'dijë. Në gjerë nga taktik. Mënët mundu, unë nuk e bëjë. Sepse jemi kolega të, por me më vy, me më vy, po, se do është të më pëtë pak. Gjerësht? Po, po me më vy, nashtë edhe e kësha përdoj si taktik, të është varet edhe kush është, për shabon me konë tepi sinqerte, ndershme ose pozitive dhe kështu edhe me pas armik, kuptimin ideologjik ose të qëndrimeve, parimeve filozofike ose çfarë do kufshin, nuk e bën. Po kur është, kur qëllon pak si, që është me thonë, pes, falc, ose që është aty vishë për oportunizm, ose që dhe ide u konë të në partit e tash orda të 5 të parti dhe tash qëtë me. Ne, se taj për parti së përdu me për në emision që janës. Po, unë e s'kom qare se qatë punë. Po, okej, po mu po më interesën. E dhe, ti s'ki qare, me ato se në trajtë të njëjtë, natyrisht. Okej, hajtë pje kafen, që ashtë të bëftë mirë. Po. Sa e mira, e fabrikës. Kër i grojve, unë nuk pikë si pije energjike, e kër i groj kirit, përsa kështë rrugë gjata, shumica e kolegët mi, shokët mi, pinë pi energjike. Se ju jep, adi një qëllë sytë, nivelli i nalti kafeinës e kështu. E unë e pi, pikrish që si makja të tëftofta. Shumë të mira. Se nuk të lëndoj lukëthin, edhe jenë të mjaftush me të fesku qaqë, që me konë ma i këfet gjatë vëzitis. So është pështirë me qitë ty prej taktit? Shumë lëtë. Shumë lëtë? Mu, nëse në diqka ka arsye, ose ka plan masasaj, unë nuk bohëm nërvëz. Mu mas shumë të më qëtë pejtokit budaloko, pra sa një parë syshëm. Pra kur ndodhë diqka, pa kur farë arsye, pa kur farë lidhje, edhe ka një asë përshamën që si dhe nëse e bojnë diqka veç për së dënë. E kur e vete pse e bojnë, aji nuk dënë me të kalëzhu. E qaj jo parë syje, qaj budalak, bën nërvëz. Po e kom një të mirë, unë e qysh në zena, hop, moment, për shumë shpejt, për 15 minuta, nuk kam hatër mbetje, qysh kanë do, aja nuk mësohet, aja me gjas është pjesë e tipit, njërit, edhe natyres ti, edhe edukime me nëjë që është i rënsishëm, se njëri sa ma e edukum, ma pak befasohet me dësene, edhe dozën e tolerancës e ka ma të modhe, se nuk më ndrën realisht njëri qatë shumë. Po që ka mëllët me bo, është e rritë qatë tolerancën që me falë ma letë ose me qenë ma i pranushëm për tjertë dhe nëse spektrushëm. A e trahtu në e herë? Po natyrisht që edhe librat e religionit, edhe filmat, edhe romanet, edhe temat kryesore, edhe frika e njerëzimit kryesore ka qenë trahtia. Edhe zote jo trahtu se levonjere. Pra natyrisht që jëmë trahtu, edhe që po trahtin herën e parë ku më ka ndohë, po flasë për trahti profesionale, jo si trahtia tipit... Emocionale. Po, trahti tipit marrëdhënieve me partnerë kështu, që është s'kom pas. A e sigurt? Nuk jam i sigurt, po sa e di unë, s'kom pas. E hajde profesionale, edhe? Trahtia e parë, dhe me thonë, dëvamshëm, është si kur, që është me thonë,
që aty mendoj që fillon pjekunia e njëri. Një njëri që nuk trahtohet, se kupton. Nuk është i pjek. Po trahtia në onën e vetë e ka edhe një copë mirë, se të ne din me vlerësu shokun që, ose kolegun, ose profesionin që nuk trahton. Që nuk trahton. A e falë trahti, Valone? E moj men, e fali. E fali. Se hapa. E mbaj men, edhe nuk e rikthej më kur. Okay. Po më jo hak mirë për ato, varet, qëfar nivelli është, qëka kanë dëmë, qëfar dëmë ka qenë, e kështu më rrë. Ok, pëpjën e pak kafe, se kemi lezu pytje. Kanë arë shumë pytje. Po vim pytje se kanë qef njërë, se këtu jenë dy tema kryesore, dhe me thonë badi haqji dhe ke qyrë me dalë jashtë. I shola gjojnë punë. Ok, hai gale, po bëj. Mbi 20 epizoda, mbi 20 epizoda deri tash me Shijen e Anës, asnjëherë dora jem nuk është lodh më shumë shikues, ti shkruaj pyetje. Gjithmonë i zgjedhi, po çka kanë ardhur çaj shumë. Ti s'po ta çare. Tash krejt si ku marr, se ka pas pyetje, ka pas gjithçka, unë i zgjedhi këto. Pyetja e parë ai i lumtur. Qëllimi jam është me kënë i lumtur. Edhe lumtuninë e lypi për çdo të. Ata që më njohin e din që me sens humori, me një jetë pak ma klaj-klaj, që i thojnë ana, ma të nga dalshme, me gëzimin e tjerve, me befasit nda jatë ma doshtën e vetë tu, unë e gjoj edhe që ashtu lumëtorin. Lumëtoria nuk ishë posë kuptim me konë gjithmonë i lumën. Se edhe para një herë në depresion, edhe para këtë për tuke, është dhe njëjtë asimetratin, nuk e kuptën edhe në djenjën i lumëtoris. Edhe këtë është natyre njërzore, po lumëturia nuk vjen vetë, do është me punu, me lypë, me kërku shumë që me nëzonë. Edhe ato kërë të nëzesh lumëturin gjatë ditës, ose gjatë javës, ose... Edhe ajo nuk zgjatë. Zgjatë si me thonë 4-5 orët mira, që të mjaftën ty që të një javë, të nej, me shku me ma relaxumë. Pse ka qef me gri lakna dhe me thonë me full qyste? Po personi që full mas pares më një. E dyta, une nuk flasë qyfte, po flasë qëndrim, i cili është i bazum diqka. Dhe nuk këm qef, po ka në ere puna em, nuk është mirë rajtë, si që është i rranë hoxha, politika, ose mësusit diqka, që i ka rajtë, ose dikush i familjes. Puna em është me thonë sene që nuk i pëlqejnë publikut, si e nga gazetar. I uroj shëndet dhe gjithë dhe të mirë, nuk kam asë një pytja. Falem dirit shumë. Okej. A është gërnaqë? Unë jëm anti-gërnaqë. Ma sakt, gërnaqë e në ata që shojnë edhe që e negatë. Unë e menej që, ose s'paku mundohna me kompozitim. Qëfar libra lexon? Kryesisht me prapavi akademikës e shkollore, i jëm historian. Interesi jam o perandëria bizantine, mesjeta. 7% lexime i kom histori, 20% i kom sociologi, religion tjera, 10% është letërsi. Qka nga letërsia? Libra cilat jenë në trend që duar nëmi një. Për shemëll, përmendet Orhan Pamuku, mërshmimit maja, pezojmë ndërkomtare, unë i zgjedi dy romane nga Ajmi Ledzu. Ose trendit të letërsia e Kosovës, dykush përmendet shumë, e marrë e këshyri, ka gjasa për shemëll që bo dykush shumë i famshëm, e marrë ja ledzoj dhe një gjysë e gjysë, së më pëlqenë, po du me marrë atë referensën kulturore që me ditë kush po vlerësot e kushyri. Super. Pse ka ra nafta? Nafta nuk e di pse ka ra, me gjithë që pe luftës të Ukrajin kanë gjithë mënyra tjera që i kanë zonë zgafel këtë Evropën dhe botën, ajo luftë atje që ka arë një pjesë e madhe e burimeve energjike, energetike, dhe tash kanë gjithë mënyra tjera, i kanë rritë kapacitetet në rezerva, vendet tjera, e kështu me rallë që me kompenzu. Ana pranojnë tash gërnaqat kur liberalizohen vizat, apo ndoshta e ndrojnë numrin e telefonit? Unë e menej që nëse Kosova është gëzu që e kemi të liberalizu me vizat nga viti arshëm, menej që një pjesë atje që ka rajt, që ka ble kire me, që ka mor kire me rentakar, ka orë ka bosh lojfa, këtu e ka rajt një që i në katën që është shumë i posën, a i komu i dhënu. Se edhe kushërit edhe ta fërmit edhe dosat e ti, kanë me po standardin e vërtet të atyre atje. Dhe të fjallët e moja, diaspori që thëshim pëjumojna, pëjumojna, ma në fund do të binë venë dhe se cili do t'ishtë njërës të vetë. Do t'ketë mo
që është me thonë, me ndem për diasporën që diçka perfekte që ata u knaqen, po shkojnë i shohin, sa rëmë punojnë, që është jetojnë. Edhe kena mukësi pra. Edhe qëfar jetë edhe sa kanë kotë lirë. A është e vërtet që ke qenë në shkollë për hoqë, faleminderit? Nuk është e vërtet. Unë kam pas shumë interesim për religione, kom lezu shumë libra për religione, kom pas vetë dilema, a jem besimtar, a duhet jem besimtar, a duhet jem më perfekt në jetën time. Çka ke zbulu pra, kjo? Dhe kom zbulu që një pjesë e libra fetar të shajt që quhen, nuk kanë arrit me mbin në masën që të jem, si të themi, besimtari devot shumë se i praktikant besimit, po kom arrit me kuptu që feja është e rëndësishme, po nuk e për mu. Nuk e për ty. Po asë me mbinë që Zoti nuk ekziston. Religion e se religion ka të metat e veta, e ta shkriusi është një temë, besimi është në nësishëm, a religioni nuk e di. Ok. Ka i kemi gërnaqat? Gërnaqat? Ka e? Gërnaqat matë më dhaj janë në Gjermani. Ok. Menoj që në Amerikë ka shumë ma pak, ta diaspora jonë e Amerikës po flasë, në Australi, e Britanis, këra në Londër që jenë, jenë pak më ndrësh, nuk hyllën që ashtu, nuk shojnë që ashtu. Në Gjermëni me gjallë që Gjermënia kam ledhë gjithë masën kosovare atje, edhe ma Gjermënis me ndoj që vjenë zvitra. Po, mësë të harre dhe dënë Suedi e dënë Norvegji që na kanë ledhë me Albin Kurti, me tash përshojnë edhe bele dhe kusheret e politikanëve ministra, po ikin se lemo. Të lutëm bre, pyte pse na thot gërnaqa, ha ha ha. E them ahirë, që dhe? Ju kom përgjitë soj pytje, mos shani, mos ofendoni, ma pozitiv, mos u bëni gërnaqa. Pro kjo është shpreja që unë e kom shtim fjallor, ju e kini, ata e kam pranu, gërnaqa ka vetë atë senzorin e vetë, pra anë nuk thëmë ti e gërnaqë, ti si e gërnaqë. Ata vetë një gërnaqa dhe ofendohen. Pra e ka një farë autosenzori, që nëse s'nihesh gërnaqë, mos u ofendohen. Ok. Vete valon syllën, po thot kujta, a jenë anët Amerikës gërnaqa, a veç të atë Evropës? Ma pak, unë e menej që shqiptarët e Amerikës, sistemi atje, ku puna, paret, koncepti anglosaksën, i libertarian, i lirive të njerit, shqiptarët e Amerikës i bënë matë veçan. Ok. Ndërsa Gjermënia, vjekes për Gjermënia, bënë gjithë. A me ndonë që ka marrë dita që dhe si ki me lonë Kosovën si shumë qytetarë? Une nuk ka me lonë Kosovën, muna me dalë një vjetë ose dy me punu si gazetarë që është kom qenë në Beograd, për që është i lidhën me Kosovë, pra une që kom jetu atje, kom raportu për firmë kosovare. Nëse Lëvizit dikon kish mujtë me konë Shqipnia, se është Tirana është një për vendeve të mijat preferume. Pas Tiranës kush? Pas Tiranës, në Evropë, qyteti ma shumë të që më përqenë është Strasburgo, është kakë, geografisë. Bajat për pak? Mu më përqenë. So interesant. Po, edhe më përqenë edhe ushqimi atje, edhe natyra, edhe krejtë. Unë në Barcelion kësha me jetu për shumë, kom qenë shumë herët është. Po dhe, pëso, ma në zetë ma mirë, po për Evropës për qenë Strasburgu shumë, a për qef kështu, për i veneve ku jem konë për flasë, së flasën e pa përvoj, a për i veneve kështu që kisha posë qef, gjësysh edhe si të liberalizohen vizat veni po që i kome vizitu, është Firenze në Itali. Ndryshe... A s'ki viza, më falë, a s'ki viza? Ka viz, po më ka kalu viza dhe po pritej që tash me pritren. A, okej, se partë, okej. Edhe nuk ka puna ka një herë të viza, se nga gazetarët e morim vizëm shumë letë, për shumë kom vizë Amerikane, kom vizë Kanadeze për 10 vjetë, se kom donë atje. Po nuk t'jep koha me shku, ka një herë edhe do është me konë debote këtu, do është mu morë me punë, dikush duhet me nga masë rrugave të stafit e kështu me radhe dhe jesin dhe se anë e keqë. Përse është ba kaq anti-diaspor? Se ju jeni bo anti-Kosovë, mas pare e keni lonë venet. Të ne ne keni pruni një pjesë të madhe të mëlefit Kosovë. Edhe një pjesë e diasporës, pra që i quen e Gërnaqa, jenë shku qaq fellë që ne i kanë zgjedhë dhe kryetorën komuna, që ata neve sëtë ne i zgjedhën drejtorat e shkollat të fmive tonë, për dalën për i tyne që i kanë shfmit në shkolla në Gjermani. Dhe ku e nera, ose nderi, ose arsyja këto, dikush për diaspore, me ma zgjedhë drejtorën e shkollës më ndardani,
përderi sa fëmija ishka në shkollë hamburga, surreja për dikët. Dhe kjo mu më ka bo shumë nervoz, edhe e kom po që ata njerëz, dhe me thonë, kanë probleme serioze, se nuk i këqyrin as lajmet e Gjermanisë, se venet kur mënojnë as Zvicës, po merën gjithë ditet me Kosovë. Këshilla jam, pse e kom bo kejt këto, nuk është që i urej, këshilla jam është mi u ka dhur që na i kena punë tona, edhe ata duhet mi posë punë të vetë atje. Okay. Që i këshilla jam, i këqyrin lajmet e Gjermanisë, mi lezu gazetat e Gjermanisë, mos me këqyrin gjithë ditë në Big Brother, ose show politik të këtu, të koncentruam pak atje, se njerëzit që jetojnë në dy realitete është e dëmshme edhe për shëndet. Dhe nuk mund të integrohen atje. Fëmijët e ty ne mund me pas problem, e kështu më rrëm. A ne mos u bëte nervoz? Bona, thash buda Allahu, bëte nervoz. A, mos u bë. Okej, e lexuam tonë. Nëse ishit bë president, çka kishe ndryshuar në Kosovë? Unë president nuk isha bukur, ambicjet e mija politike, kom dilema, po ambicjet e mija politike nuk besoj se i shfaqi, menoj që unë jam më i vlefshëm shoqni çështë që jam, me komente, me kështu. Politika është grupi interesit, unë kam preferenca politike, jam pro PDK dhe pro LDK, jam me opozitën dhe nuk jam shefi as debate, e din krej. Pra jam liberal me bindje, i mbështesi partitë që kanë bindje liberale, që janë, që shme thonë, që mbrojnë lirinë e njerit. Ja. Prezident, Nisani kisha me thonë, njerëzit, onë, që kanë ambice të mëdha politike, menoj që kanë edhe probleme pak tjera me egon, ose super egon e tyne, pra me veten, ose me fjallën shqip për ego që është uni. Onë, uni, është ego, a je ond, jëm ond, se edhe hëngërën pare, ta shumë, pa ndërit ju ngim. Kur qohet njëri, thëtë unë i kom zgjedhë këtë probleme. Edhe që pohim politik me t'i zgjidhë ty do gale që i kitë ma hallë, dhe për të nërish i kanalizimin në shkullën e këto, do është me kom pak shumë e kujes me morë atë sem për sipër. Menej që jetë gjithë duhet me him politik. Te na u bo politika profesion, në Amerikë rritë 8 vjetë, shkojnë të shpia, te na u bo politika, dhe me thonë, ka njëri që sojëm gjohë, lune e shumë politik, dhe me thonë. Edhe menej që politika, hen politik për 3 projekte, thu po du me nërishë stadion të mirë, po du me bëqit reform në arsim, që to, si të bëqit të trija, që ashtë këmë muna me apë, ditën e mirë, elektorat, farëndire që më kënë shpre, eca. Këtë të na pëzojnë me nejtë aty, dhe me honë burre, grue, thmije, teze, holla, e ditë migjës e këtë politikë. Dhe honë ka dole se, ajë na perandëri rëmokë me konë është zararë, se le më Kosovë që me qitë pesë të në delpi kufinë. Si ndjetë Valjoni kur shkon debate, dhe këtë 2-3 debate në javë? Qa ndje njërsh për ty? Kemu qu prej gjumit, kemu pregadit, ka dalë, ke pushuar? Deri në orën 5, deri në orën 5 mas dite, onë na presim apo na thirim, mas pori, që do të tema. Shpesh herë për shemë ndullë që deri në orën 5 nuk na të tregoj. Në ora 5, deri në orën 8:45, ti duhesh mu pregadit, duhesh mu vesh, duhesh mu lo, duhesh mu rru, nëse si rrum, duhesh me kop telefonin shpejt, me bosa ma shumë pytje, me marrë me nëlezu diçka në internet, mi qirë këtë lajmet e asoj dite që o full për atë punë, që me kriju qatë opinionin, nëse me kriju qatë komentin, si ku ndëllatë. Me rënsisht me koni pushushëm, me flajt, me pas gjëmë të bëllshëm, edhe kjo është arsia pëse one qona më vetë në mëngjes edhe dikun 10 gjysë jëmë qytetë. Nëse që është herët, ljodhë është debatë, hupë energjia. Qa është to? Shpesh herë bjerë me folë dhe për tema që nështë asë kështë doshtë me folë. A ka ndodhë në herë, ka qenë ajë temë te për e mirë, te e që me bindin që kanë me të thirë, së të kanë thirë, edhe të kanë ngellë me rakë. Po. Cila ka qenë ajo temë? Zakonisht, po zakonisht, për shemëll, mosafirët kur vinë, kanë qefë me pas punë me gazetarë që nuk i sfidojnë fa. Edhe ka mosafirë që qëtë kështë. Shamë për politikës, vijën e mësafirë, po valonë e mësmale atë, vëllë nëse Iran, ose mësmale qapedi, gjerim lativi nëse tjetërim. Edhe këto e bojnë edhe në butë jashme, sepse njerës kur dollë në televizirë, kanë qepë me dollë mirë, s'kanë qepë me dollë keshë. Dikujna i tutën ma shumë, dikujna ma pak, dhe shpeshe ndodhë, e kanë erë, janë do rrasë që kësha posë qepë me konqët. A ka ndodhë në ato momente kur s'ki qene kesh fizu Facebookun edhe e marrë që aty live, dhe vati ka shku t'i kishin live Facebook, edhe ka shonësa që ma shumë kesh përthyti se debati a ne?
Ja, asnjë rast, asnjë rast nuk më kanë ndodhur. Ajo, okay. A ka Valioni ndonjë hobi? Po. Çka ka hobi Valioni? Që shë ka Valioni ditë lirë? Hobi jam. Është me night. Jo, hobi jam është gaming. Dhe më thonë, une edhe i studijoj, edhe luj, edhe i analizoj, edhe i këshyri këtë tregun e lojnave, ose video lojnave. Cilat e në preferumet? Edhe lojnat, ose gaming që jenë me skenar të mirë, lojnat e me investime, si më thonë, milionëshe, që lidhet me skenar të mirë, karakter besi, thonë, që është një karakter aty, cili lidhet, edhe lojnat strategji, ose lojnat taktike që jenë, që kryesisht lidhet me histori, edhe për shembull janë sakta shumë historikisht kanë avancuar qaq shumë çfarë si në forma që kanë drejtë ata ushtarët so sakt për shembull edhe i lirt madje që ja kanë bërë helmetin veshjen armët e kështu me radhë. Çenke shumë detajist. Po, po janë pjesë historike që i një e kur ti shën në videolora që i kanë bërë shumë sakt. Duke se mirë, se për Romakje për kësi, mos të flasim se ata veç ajo histori ditë më mirë. Qindra do bate, tema. Tre personazhe që s'kishe pas dëshirë prej sot me i pa kur në bate. Personazhi i parë është Bulliqi, që e kryetari komunës Pudije, i cili mendoj që është një prej njerëzve më fajtor për vënimin e liberalizimit të vizave. Personi i dytë? Personi i dytë është Agim Ademi, kryetari i Federatës Futbollit të Kosovës, i cili mendoj që e ka degradu futbollin, e ka keq menaxhu federatën, së dhe është në bërg shtëpjak, dhe mendoj që ende nuk e ka shkarku as federata, as asipra. Që ka duhet mi boni njeri, ose ku është ajo njerë e Kosovare, edhe deri kur mo të marën, të kapin, Shtinburg, je i dyshim për miliona kishë për dërime, edhe të nuk jam dërheqë. E one që folje për një hoqë me zedet, dalim sulmojnë për shemët. Po nuk ndodhë kjo me këtë pjesë shëshnis dhe këtu e shone një fokus, se një rrëth bisjet që kësoja, kjo shëshni është në rrëzik edhe arsuja, pëse më shtim në konë majzëshëm, është që kjo. Personi i tret, nuk po më kujtohet për momentin. Kujtohet. Po, nashta e kësha zgjedhë në Shqipëri. Okay. I shkonë Sali Berisha. Okay. Menoj që është Liz Ziz të Amerikanve. Menoj që ka qenë shumë gjatë në politikë. Kom respekt për të kalumën e ti, pra mos të kështë kuptat dikush. Po edhe se cilët sen e ka atë kohën më të mirë të shqitjes, që i thojnë Amerikanët best buy, koha më e mirë, përshemë dhe banonja, kur qitet në dyqan, kur është më e fresta, kushtën më shtrajta, në të shku të duk, që i thojnë anë ose të sari, shkën të vira qmimi. E unë menej që Sali Berisha o duk, shumë, o duk si kur ftoni, dardha, kur prishët, edhe na kena një fjallë turt në shqiptarë, që i thojnë mulla e kalpë, ta kalpë se petin. Qashtë, vërtej. Që që menej që koha për njerës që i kanë kalumi 30 vjetë politikë o mirë me ecë, kanë ndru gjeneratat, kanë ndru teknologjia, kanë ndru nevoja, respekt për energjinë e ati njeri, respekt për kontributin që e ka në historinë edhe në politikën, në zhvillimin shqiptarë, po menej që i shdo është me ecë. Oke, edhe një pytje... Falim njerës për tina. Oke, falim njerës pa tjetër, edhe e fundit për ty, edhe u kry. Po. Pije kafën, a? Po, ndë e mirke. Po. Kur ke milion debatet? Kur do tjetë, që ka me ndonë ti? Kur do tjetë dalje e fundit e jote në ekran me debate? Së t'kan lodhë? Jo, që për t'kallëzëj. Po sigurisht që kur kryhet një pjesë e madhe politikës me Serbi, për shembull, kur kryhet që kjo puna negociata përfundohet edhe në fund vjen një njohje për Serbisë, më ne që kisha pas dëshirë me pushu për kësaj pune, shumë kolegët mi jenë nalë, se është punë e rëndë, dalë në qytet, esë rrugës njërës flasin, hypë taksit, pysin, shkojnë atje, këtë kanë mendim, natyrisht si kur na që kemi, edhe lodhësh, konsumohësh, të ne i preferen me shku në vend e kusë një kërkësh. Për shemëll, shpesher e shavetin që shkojme një vend, Shqipni, dikun, një gatje që është fshat i vogël, njërës nuk qyri media, ata tjugut nuk qyri media të verit, asë të Kosovës, dhe mësë ju.
edhe atje s'mje kërkosh rri si njëri pa njëfshëm edhe knasht. Okay. E qashtu pushej. Kur ko me dal, qatë ditë që dalin dy vetë, ma të gudzim shumë se une dhe flasin, une menej qatë ditë që ishkon koha une më tërhek, njërsh, qërë më thonë me në ato. Po, une kom një frikë që shumë njerës në Kosovë, po dalin të lizerës për të në kërgja, shumë është një frim konformiste, pra dalin, jam e livdu dikën, jam e shod dikën, këtë qenë me dëfër agenda, po ka njerë harrojnë që është puna prime me dalin, ajo është me kazu që po bohët. Dhe që ka po bohët, nuk i pëlqenë pa zhefkujna. A afektojnë komentet negativin të jo, si lepëzaj kërën e. Ajo, a? Këta që im vinë kështu, dhe me thonë, nuk bën me këshyrë komentet. Dhe këshila për e jeme për këtë ata njerë që në media është më si lexoni komentet. Komentet merë një seriosisht të njerëzve që i vlerësoni ju. Për shembull, ti e vlerëson një kolegë, unë e vlerësoj dikon që është gazetar veteran, ato e pës, ose e pës dikon për shëshqis në ngusht, ose e pës një njëri, aty një e marë mendime shumë seriosisht. Dhe ata më në me konë 10, 20, 30, së është më rëndësi. Kja është bre pak shumë serios. E, po. A, ditë dile. E, po, e dile dhe po. Dile dhe dile po. Po, pytjet, ka një herë pytjet e thjeshta, lypin përgjigje ma, që është me thonë, ma serioze. Oke. Okay. E, qashtu është, tash, nuk jo preferoj njështë dhe mi lezu komentë. Oke. Okay. Në halove mirë. Po. Fërneve. U knaqë. Mos ma bëtë që i finë. Po, shumë mirë. Okay. Shpresoj që përgjigjet jenë konë në ashtë ta... Po shpresoj që edhe shikusit jenë knaqën personajën e rallës, jenë i knaqën shikusa, keni pa një valion syrë, më ndryshe, jashtë debateve, erdhe këto në shpinë tonë, u shqeve, me kafe, muhabet, kaluva mirë, relaksum. Edhe fanë dirit, po. Okej, po na e kemi një zuratë për ty. Hajde për hajde. Hajde për hajde. Ama. Okay, kemi një dhuratë si për krejt tëftuarit nga Kos Montefut, janë disa nga produktet e tyre më të mira. Po. Edhe, tashti që jenë djetë, shiki qef. Po më delë fargjarni. Ja, ja. Nëse do në edhe ushqep, në s'ko alidhje. Ke disa nga produktet. Që ke qajnë pëlqenë shumë? Cëli është taj? Kam omili, edhe zakonisht e preferoj para se me flajtë, se të qetë sënë edhe një mënë. Se atin po ki stres, edhe i lojdit, në? Është një pej më të mirë. Po e vërtet. Bofshin mirë? E pse pat shumë dhurata po, tjera, po... Se që, a, pash, ki badema më rana, ki gjana po, dietale, kështu? Shumë fanë. Zira atjo. Shumë suksese me portalin. Po, nga 14 u bofshit 140. Se nuk e di synimin e portalit, ku kam e shku e sa kam u zgjënu, e nështë ta keni me pas edhe rubrika edhe tema. Sigurisht, po. E, sigurisht, okej. Okay. Me zgjënëzëra mi qitë 140 rruga në Kosovë, besëm që... E vërtet, po, që edhe one për shambull me shijen e anës, pre, unë i kom një 6 roga, plus atë i kom edhe qiron këtu, edhe nuk është e letë, nuk është e letë, shikuesit nuk e din, po. Ama unë jam sfidu edhe po më duket shumë interesant. Unë e kom roga shumë a pak se ti, po Jusë, për mua është shumë, unë se kom pritë që kom po, e mri një herë me bosto. Po, edhe në samë të mire kite, se ki produkte, për shambull, ki është qemë, ki sene, je fokusume, edhe nese, reklamu zakonisht nuk pytojnë mu reklamu në emisione që nuk kanë që shme tonë përmbajtje goditse, kritikuse e kështë më e kanë shumë atlet për shumë po shtirë është valen edhe të jo e keni problemin tjetër që konkurencën e keni shumë po dhe më vonë në debati kena 3-4 që shtyjmë në me veti ati ki 7-8 emisione nuk di a ka televizion këtu në Shqipni e në vene tjera ku nuk e ka një emision kështu që ajo është sfida për ty. Po. Plus, unë e sfid tjetër, unë edhe po më dërëj, edhe për lujë regjinë, edhe gazetarën, edhe kuzhinjerën. Edhe në zipozishe mirë. A vërshë, shumë sukses e valen. Këna cisë të patat e kështë janës. Edhe tani shkoha për marketingur, blokun e dytë, ja ku e kemi ati kamerën, po talo ty me lypë marketingur. Marketing. Lule, të këshi janës, lule e gjitha ndej, shumë e veçantë është kjo lule. A besoni asë emri nuk e ati. Po, që atë shumë botanike kemi bo këtë shtëpi, sa që kam fillu me pëlqy lule te për shumë, që do mos të lule që i kemi nga agropopi që do të muj me i ujit kështë një herë ndi jo. Spe ujitim vetën e lëmë lule, po jo është knatësi, lulja është jetë edhe zi. Edhe kur je mërzit që mishkur e shë lullën, si kjo për shambull këto, disponosh.
E di që jeni knajtësot, e di që jeni mbush me energji pozitive, keni mësu një super recetë, jo që e kam shpikon e shnitzlën, shnitzlën. Po, nga shia e anës, disa taktika që na bëjnë të ta gatuajmë dhe ta hamë pasta, para të mysafirëve të dukemi më shefa, ishte pra jo shnitzla që e kemi gatu bajerë, ty që nuk e keni po emisionin prej filimi, tashmë mund nga gjeni në YouTube, në faqen të unë zyrtare, shia e anës, bëjeni aty subscribe edhe në Facebook e Instagram, like, follow. Fat një Valion Syl, një gazetar, një publicist, një njeri që shpesh heru në vetës që jam në këtë profesion, jo që e për cili politikën edhe debatet, po shpesh herë rastisi në portale dhe në komente shumë negative, atë e kam pa edhe nga pyetjet, ka pas pyetjet e larmishme, ka pas ofenduse, ka pas shumë negative. Negative marrë edhe unë, por ju kam thënë edhe më herët që ato nuk afektojnë fare në disponimin apo në jetën time. Isho dhe nuk isho. Krejt për fond, faleminderit që na ndiqni si gjithnjë, faleminderit që jeni me Klan Kosovën dhe në programacionin e saj, faleminderit Cosmon të Food, Shaberto, Franke, Agrokopi, Alpro, Beatra që nga Studio Godës, faleminderit më matë shikues që jeni me ne, po ndajmi nga kjo studio, na ndajnë vetëm edhe pak dit deri të kstina për mua, më e bukur e vitit e që është vera. Menzis po presa, më kanë ngele dhe 4, edhe 6 epizode apo 5, nuk e di edhe me shkundete. Një përshëndes që jemi djelen tjetër.